Bravo, Gotha, bravo. Hatshala, Bugur. Do jetë një vit 2015 imbar. Imbar, Bugur. Pra jemi tek pemët e vitit të riut. Kjo traditë e bukur. E vitit të riut. E vitit të riut. Pemët që i sjell viti i riut. Ah, bravo viti i riut që na gjetë ky, më pemët e vitit vjetër që ne nuk e di si është kjo historia. Pra vjen viti ato pemët që i sjell viti i riut dhe i lek këtu që ndym, më thon, i mbjell viti vjetër, vjen viti i ri, pret dhe i shet në Greqi për dru. Okej, bukur. Në fakt Tirana kishte dy pemë viti i riut. Një ke Non Teresa, një ke Pallati i Kulturës. Po pem, po der pemë, një pemë. Edhe të bëra kështu, Allah. Ama kishte vetëm këto pemët, asgjë tjetër. A shumë, atë pa, më, pa atë dekorin shpëllarë... A i të sheshi Non Teresa... Qipu dola... ka le qune, desa mos bo 5 vjeç, u babja të drita që ishin vjetë, u babja të drita që ishin, pa më të kini babja të drita. Dola, sheshi Non Teresa me kalamonin, për ta që ditë, sa e vetëmuar ajo pema. Qëtje, kom rupi, po jepi një mërë Tiranës i qalërizë, më hëngë shpirti, më shpirti. U të ashime sa meresh, ne se e lem Tiranët, se Tirana i pas ka dy. Kalojmë në përrethe që kanë nga një, vetëm. Pemë originale apo kauçuku? Këta nuk e di, pa bukës originale. Të bukura, të zbukuruara. Pemë. Pa ke qef me i pamë, për të... Vetëm pemë. Vetëm pemë. Pa këto lajle lule këto. Ere pa këto topra, këto vidritra, këto gjë. Vini ta gogla pemë. Pemë e bukur ishte edhe fjetë, po... Që do e hoqen. Pemë ishte? Ishte si një kaktus i madhë, po pa këto deket anësore. Unë e pash, edhe e vetë me gjë që nuk ajo, është që nuk është pemë. A bëj ishte kështu si një... Pema është këtej, ajo ishte... I gjande diçkaje, që nësi ka. Ishte kështu... Edhe e rumbulla kosur. Gjë që keni me ashtu ishte pema. Ndigjeni pak to, pema rap në bërë Shqipëri si ishin ndërrimin e viteve. Ndigjeni pak. Pemra e pemra. Jam kurios, kush ja ka mbushur mendin kryetarit Bashkisë Gjirokastrës që ajo është një pemë? Ajo që ishte me tela kështu. Se kryetarit Bashkisë së Fjetë hoqja të pemën. Ua. Kush ja mbushur mendin që hiqe? A ishte pemë ajo? E mori një biznesmen i rëndësishëm për ta vunë edhe sortin e. Ma se ka mori në njërë për avon kjo borë i shpisë. Dijo. Po pemë është ajo në Gjirokastër, sa kavo, a di ku është problemi? Urdo. Se ku isha në Gjirokastër, ku losin delet aty. E fikën qobanin që ka delet, se nuk fute do delja përëndë. Qiko, për njësishtë të vitë Shqipëria ishe e zbukuruar. Sigurisht. Kishtë, dhe më dhenë për shumë, është një moment për të shkëput dhe kam parë me këta dy sy, ajo kulla e fel në korqë. Ajo kull? Pa ishte i kulla e fel. Ajo ishe në mes të korqës. Atë kullën që ishte e hollë dhe e gjatë, alta, bruta e kativa, minimumi ta marri kështu dhe ta bëj banjo publike. Ta shtri për si kapanone. O zotë ta shumtuar. Personalisht nuk jam arkitekt, nuk jam, më thënë, në piktor, po gjo më të shumtu të nuk isha pa në mes një qyteti. Jo, jo. Një gjë e gjë, edhe koqaqe e rishin të e shu. E mos në bërë kështu, e mos e mire shikon, po që bërë, në pas me këtu ishit, e kapit me drua dhe më gëllenit. Jo, në mes në mes të korqës. Në mes të korqës, po, e. Si që thot bota për Napolin, vedi Napoli e mori, do thoni, shiko kullën e korqës dhe vdis. Edhe plas nga marasin plas. Themi pas pak.
Të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë-Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.